Sa i ngyrë që është. Gjenti, po. Ti e shefi i ri. Juli, je një militant i punësuar, Ermal ti ke frikë nga shefi. Që më kështu. O po erdhi shefi, erdhi shefi. Erdhi shefi! O idiot, erdhi shefi! Po thuj e vla shefi që jena në ropë të shamber, thuj, që? Sa tu arë zoti e vla shefi e tu arë. Ej, zoti mëdhë. Mirë t'gjesi, shef. I gre pjërdu. Faleminderit, shef. Shef, faleminderit. Gjithë shka është në regullë, kafe në doni tani, apo? I gre pjërdu. Faleminderit, shef. Shef, shef, shef. Shef. Shef, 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 shef. Shef, shef, i ditë, erdhi një mizë. U fut një mizë. Ku? Një mizë, një mizë. A ma se mora vesh po ha? U fut një zyrë. I thaki, shtoko që janë dej! Pa. Që pa? Ramiza, vla! Ramiza, pa! Ramiza! Vdiqe! Vdiqe, vla, miza, direk! Mas në i ore, erdhe një 100 miza tjera. Jo, mërë. Neve, tham, ka që patën këta. I tha shefi, shtoku një qante! Vdiqene? Jo, nuk... Vdiqe? Nuk... kishin artë për varrimin e kësajt që... e kësajt parës. Po ku e bot varrimin? Në katër e gjysë ke blogu. Hajde shpejt, fillemi që mbledhim. Shpejt, fillemi që mbledhim. Shqe si i folet shefi, shqe si i folet shefi. Robo hëmë? Ku që ti mu? Jam e quni që t'ka thonë ministri me fut në punë. Oh, kom respekt. A shu, e? Je djali mirë ti? E di, shkare pjerdu. O, shef, shef, që tha shef? Shkare pjerdu. O, falem ti e shumë, shef. Hadi që ka to raportet, ashe, shpejt. Ta shof, s'punotu. Raportet, shef? Shpejt raportet. Raportet, shef? Ja, ku është raporti? Erman, jetër paranoja nga shefi i ri. Ja, është raporti këtu, po... I kam për këto. Falë më dha, ku janë numret e faqeve? A? Ku janë numret, linjat, vizat, ku janë? Se si ke po këto? Që shku raport që? Kam pas shumë në... Kam pas shumë në smurë. Pa falë e tesh, pa falë më, falë më! Se si ke po më, se si ke po? Kam pas shumë në smurë, profesor. Ama se na të shmene me këtë shumë në tatë. Zemra, raportin ti shumë. Shka e pjerdo si si dhe vetë. Hajt. E, shëvo, do raportet ti, ha? Ja, ti si edhëm të ashtë raportet ty. Vre? Ta që a jam të shpijtë, ku shi përdorë të shpijtonë. Qa është? Pampërse? Pampërse, për mali përdorë të. Ja, ku kejë raportin, shëvo. Ha? A më ka lezet. Ka lezet, më ka lezet. Ja, ja raporti, ka lezet. Ka lezet, bra. Shpirti, i bilans ta kishe vu këtu në fund. Da kam pas kose, kam qenë me dashnore në durës, për i kishe. Bra. Pëlqen, pëlqen, rritje rogë do marrësh, rritje rogë. I gërë, dreqë, ma. Si t'ja bëjë, më burë, si t'ja bëjë se kam... Duat njësër t'marë raport, po, si t'ja marrë, si t'ja bëmë... Se do mosh raportin? Që flasë, ha? Kam qënë një smurë. Këtë që, po, që qënë, më... Thuj, du i kemi t'ashtonë në durë, si t'ja për raport t'ja shë. Qa thotja? Po, provoje, një qo, provoje, trashe zorë një herë, ma se më shko të shefi kështë t'a vash në një. O, shef, o... Bëj prov të shqip, bëj prov. O, shef! O, trashe! O, shef, o, robo, o, robo, o, shef, o. O, robo, o, robo, o, robo, o, robo, o, robo, o, robo, o, robo. Ashu. Du e raport nesër. Na e raport nesër ti? E raport nesër. Se du i ge... Edhe ma se thuj fjallin e pilot të ashtonën, thuj. Du i ge në ashtonën në durës. Në ashtonën në durës. Në ashtonën, thuj. Ha. I ge thuj që. Ha. O, shef, o. Shef, o, shef, o. Dua nesër një ditë në... Dë shkoj me një shoqen në... Ajo ka qunë një smura i shoqa. Je i pushum nga puna! Në sekundë! Ta shti! Për që më? Për që të për që të për që të për që zonin më bërë? Për që më rëdjallë që? Për që të për mundu më? Do vras vetën, ha? Po vritë më? Po vritë më? Do hjedhe më ato i mbi njerëzit! E, o, shefo! E, që ashtu, falesot, falesot. Mi e mërzoku, kusht ta prishtë? O, sa shpejt po nga vi njerëzit të... Fale, ej! Urdoni, jullu... Eee! Mire? Pirro, pirro!
Ermal, merë peng të ftuarin. Piro, si e ndërruar, njështë e erdhe, hajde, ullu, mërë ato, hajde Piro. O, qa qefi që erdhe. Jo, është syrë të apartamentin të dykëtë, Piro. Piro! Po që keme? Po të lomër të kisha që ndruar për Piro. Qa përdi, mirë? Si e, si ke punët. Aj, Jushka, aj, Jushka. Qëto festivali, mirë? Mirë, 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 ja, rritët, rritët. Ku e keni Elton? Ja, një sekund. Që e keni? Hajde, hajde, një sekund. Hajde, një sekund, hajde. Shkim. Ormali, ormali. Hajde, një sekund. Ormali! Ormali, kesherë në kjerë. Një sekund, një sekund. Bajnë që këtu këtë këtë shumë? Që është kema? Bajnë, bajnë, një sekund. Ormali, që të bërë? Një sekund, nuk asë gjë, asë gjë, nuk ka. Qa është gjëllë? Nuk ka asë gjë! Qa bojë që ma? Qa e shumë të? Po quna, që është gjëmë më petë me dhe, që është gjëmë? Një sekund, nuk asë gjë. Një sekund, nuk asë gjë. Normal, që po mu? Që bojë po ma? Që e këtë lastikë më? Ka marrë pega ti që prëmë! U në Piro Qako, ma, që thoni? Po, po, Piro Qako, që thoni ju? Në në vëma njëra Albani! Na, na, Piro Qako jam, na! Na, zhivë mirë. A, a parë ditit? Jo, ma, jo, jo, ditit tipo... Po, Ermal, është Piro, ma, është Piro. Nuk është Piro! Po, thujtë këndoj një kënë! është ati që prëja! Thujtë këndoj një kënë! O, Piro! Jam Piro, vla! Qëse e Piro, në kënë e këmë të Pirot? Unë në jeti pasu se janë vërtet, por në ndresho vete në bret. Qa të thotit? Mos, pas kam rëmbi Aleksandr Gjokën. Po të ndoj që imi e vërë. Orë marë, është tonë a Piros kjo, kjo që sa po kënë. Morë veshti, që nga imi e vërë. Jo, më la nuk është kënë nga imi e vërë. Pa imi e pra është. Po në kënë e këmë tjetës Piros. A, Njushka, a, Njushka. Po, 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 sa kishe knoke... Të gjonë të Piro që këndonë këshu? Qa thudi? O, zoti maf! Po, kjo qa është i qimë bona? Një gjotë është i, kjo që të shpjegoj do në mosu shqetëso, mosu shqetëso fare, ardit. Kjo këtu... Jam Piro? Ore je, ore të shi je ardit Gjebrea se më ka dërguar Adi Krasta, të thënë drejtë. Po, unë jam Piro Qako, pa të shi. Po, unë jam Piro Qako. Ta shi, kjo këtu është një... Bomb. Radio. Është një bomb. Radio. Bomb tash e lë lavat. Ky këtu është detonatori. Po e shtypa këtë të verdhën. Piro, je një peng shumë i qetë. E di si ikën ti, po e shtypa këtë të verdhën. Ëh? Unë e madhe. Domethën ajo plas. I sigurt? Tash. 200.000 euro. 200.000 euro se shtypa. Ti jap Meri. Ku ti gjej? A më mos e fut kot. 100.000 euro. Meri, ku ti gjej plase? Shtype. 50.000 euro. Bja 50.000 euro! Plase, plase, plase. 10.000 euro! 10.000 euro! Jebi, ku t'i gjeva? Ure, 1.000 euro! 1.000 euro! Djerë! Asi lek, plase. Po bje 6.000 lek shpak. I 6.000 lek! I 6.000 lek! Ba, më zgjith të ta japë. Ha, ma mërte e kam. Po, 6.000 lek shpak. Ha? Ba. Po t'ja pra, po t'ja të legët. Jo, 20.000 euro! Plase! Oje, më vërte, nga Gjirokastra e një vëqë? Po, nga Gjirokastra. Pa, aty afer. Pa, më në përë të shim. Një gjo. Po? Ha marmal. Kam hu manual e bombës. Manual e? Po, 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 na... Ore, këtu e kisha mu. Mos më në fike, ma. Do vdesesh! Do vdesim të dy! Qa këmë kanë gjithë pa bërë? Manuali bombës. Për zotin pa... Po, po! Ore, me vërte Piro jeti, apo? Po, Piro, bra, thash jere. Ermal, lajmëro policin. Me vërte Piro jeti, ma? Gjenti dhe Juni, jeni rajoni policis. Po, zotin, ma. Po, qa do t'i them të ashtë jere Adi Krasës? Si do t'i dalë për para, unë ati? Ha? Ti e di. Gjo. Në majhën policinë. Ej, është e sigur që të vdesime, apo? Êshtë shumë e sigur. Hidhe, hidhe! Qa e ke, Nokia? Hidhe mërë, hidhe mërë!
Po hidhe për plen. Një sekund, një sekund. Alo! Një sekund, s'kom po të qoj zile, s'ka marrë të... Pa e që qoj zile. Ja, rëgjove e legë. Alo! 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 Urdhro! Alo! Urdhro! Urdhro që do? Po ti morë më burë. Këtu... Alo! Ha! Jo, do flasë është tja për. Këtu shërbimi policisë për klientin. Ha! Qo se e një biznes familjar, shërbi 2. Qo se e një biznes këshu, shërbi 3. O, o, alo! Që të mos mërziteni, do t'jo vëm një këngë këshu në sfond. Si jam si kripa, si biber, jam e omër si shëqe. Alo! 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 Të lutem, na vini ndo një këngë të Piro Çakos të pakten. Po Çakos okay, këtë doti, këtë doti. Shiko, kemi një... Bë atë të Piros, atë me taka krak. Po, po, hajt. Taka. Je gjatë njët e vjetë, të në rrugës përshëndet. Përshëndet, përshëndet. Hajtemi taka, taka. Hajtemi si u plaka. Alo! Alo, policia! Po, alo! Jam Piro Çako këtu! Zebe! Kush është? Për kohën tate, po! Është këtë fanë si kush je? E, Piro Çako jam këtu! Kush je? Pa, hajde më shpesë, dhe 6 minuta plas kjo! E, bje se i flasë mund! 6 minuta e! Kja ko me pi kafe! 6 minuta ka kosa dush! Pa, hajde pra në zgjidhni, hajde! Të Piro, pje se i flasë mund! Me thonë dhe ju nuk është shumë Piro më në vitë! Alo, hajde mi tani se kemi një bomb të aktivizuar, duhet bom, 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 bom. Voj qikësirin! Po. Voj qikësirin! Po. Filohet! Ajde më shpejt, shpejt! A ti dreqin ta, ha! Ule. Parkoj qik makinën. Po. Ashtu. Shef, mos u afrosë nështë, dhe cik. Po. Të qojmë robotin që është për qmontim bombash. Fomi? Po. Hajt. Hajt. E, me kujdese se për plaskja. Tu vla, ndro buton të rashmenë, po. Tu, tu vla, tu, tu, tu. Hajde. Tu. Tu. Ja, tu. Ej, ej, tu. E, di, po, shtype butonin e qefit, vla. Po. E, është të plasë kjo, më, e! Po, ajde, më, këtë të plasë kjo, po! Po, po, është të plasë, më, e! E, është të plasë, më! Edhe 3 minuta, thë! Ja, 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 të shi, po! Atyre! Shef, që bëni të shoha? Ja fusim vrapit! Jo, jo, ajde, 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 jo, ajde, shive, atyre, i sekund! Kjo fija, këtu! Kjo është, mos të shimë, e ka mundësi se du përqendri, mos të flasë jasni! O, shefi! Mos fal, ma, bro, mos fal. Desha me thonë, mos fal, ma. O, mos fal, ma, bro, mos fal, ma. O, shumë. E, e, igu. Nuk e kam bëj. Plasi. Pau. Kjo thia këtu është e kuqe. Pau. Mo, mo, mo. Kjo thia këtu. Ti, shkon për shene. E, po ti. Kjo thia këtu. Ropi, tiro. Kjo fija këtu. Bao! Është bao! Bao! Shef! Qetsoni, relaksoni. Mazanë, shefi duhet jeti qetë. Po pra, fillo. Këndo një këngë, Piro. Qetsosh situatën. Këndo një këngë. Për një qas... Më ndali bomba. Si unë e di. Në pra, vazhdoj. Vazhdoj ti, jo, pa. Vazhdoj, pra. Da, jo të është. Bomba të endë janë të nëzeta. Vezja le. Ju lutëm se s'po ndjej këngë, nuk për ndjekën. Të i qimë bashkë. Po. Bombe ti. Lusë një natën që dhe pak. Të moski. Sa birë pas kanë sa. Të qimë bashkë. Moski është bombardin. Shikon. Ja, u bo. U bo, Piro. Shpëtum. Dua shokitje, ju lutë. Shpëtum. Shpëtum, Piro. Shpëtum, ola. I movje. I movje. I movje. Piro. Piro. O, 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 Pi
prishin e pa. Do prishin. Turi, pirro nuk e marrim ma. Hajt, mirë pafshim. Hajt.